në Lukas 8, që po flet prapë për fjalën e tij. Si tha? Nena thash jashtë, tha dhe duan të shikojnë, por ai duke u përgjigjur tha atyre, nena ime dhe vëllezërit e mi janë ata që dëgjojnë në fjalën dhe vënë në praktikë. Çfarë fjalë kishte këtu Mesia, vëlla motër? Akoma nuk është ringjallur. Po fliste për Mateun 4:4. Që të jetojmë nëpërmjet asaj fjale, apo jo? Që citovi në Mateu 4:4, ligjin e përtrirë, tekë 3. Urdhrimet e Atit po fliste, vëlla motër. Ata që dëgjojnë urdhrimet e Atit tim, thot, dhe i vënë në praktikë. Ndërkohë, nuk kemi akoma s'është mbyllur kanoni, që mos andaj njeriu e mbylli. Por është një çështje me vend dhe ajo mbyllja dhe ato libra që duhet ishin brenda, që i kanë hequr farisinjtë e kohës në shekullin e dytë. Vetë Mesia Jeshua, Krishti po të thotë që ata që janë me mua, thot, që janë në beslidhje, që unë i konsideroj si nenën time, si vëllezërit e mi, janë ata, thot, që dëgjojnë urdhrimet e Atit tim dhe i vënë në praktikë. Dhe kontekstin kur një në këtë rast izraelit, vetë Mesia që ishte izraelit, kur thotë një jude, thotë, ai që dëgjon fjalën e Atit ka të bëjë me dëgjimin dhe praktikën. Sepse hyn në ligjin për 36. Dëgjoj Izrael, Jahve Elohimi yt, Jahve është një. Dhe para atij vargu vjen zbatimi, thotë, në vargjet e para të atij kapitulli dhe pastaj për të lënë trashëgiminë e mirë, që fola pak më përpara, në familjet tona, në fëmijët tanë, që ata kur të rriten të mos largohen nga rruga e Atit. Cila është rruga e Atit? Janë urdhrimet e tij, është karakteri i tij, vëlla motër.